tim do të kishte Vila 24 pa kuzhinën, Idën dhe rubrikën Çfarë ka për drek? Përshëndetje. Përshëndetje Ida. Çfarë ka për drek? Çfarë ka për drek Ida? Ka një gjell shumë të mirë. Sa herë tha shumë. Kaq shumë sa e fitina bëre kaq shumë kurioze ta dëgjojmë për çfarë bëhet fjalë. Për vesha dhe mëngët është një gjell shumë e shijshme, është një gjell kremoze e cila ka limon dhe ta ndes pak të që të tregojmë edhe proceset një moment. Ida e nis nga shija që do të ketë, do të jetë pak sa e afët, nuk e nis nga përbërësit bazë. Pak fare afët, pak e afët. Unë që sot Ida po gatuan me mish, ashtu si të shkanë dëshirë shumë zonja për vaktin kryesor të drekës. Unë edhe dje në darkë. Pavarësisht që na temi për mishin e kuq, për ta spostuar e për ta rralluar pak sa në tryezë. Shiko, të them të drejtën, mish të kuq mund bëj një herë në dy javë. Dhe në shtëpi, po, nuk është se gatuajmë shumë, më shumë hamë mish pule, dhe nuk është për çështje kostosh, por është për çështje se nuk e duan, po dhe nuk e anë, nuk e kanë qejf, dhe më shumë, më shpesh gatuajmë peshko se mish pule, se sa mish viçi. Në fakt, po ta shikosh këtu, këto pjesët janë, kanë edhe dhjam, kanë edhe kockë, sepse e kemi thënë që një gjell të dalë e mirë duhet me domos të ketë kockën, duhet të ketë edhe pak dhjam që të shkrije dhe të japja, të shijen e lezetshme gjellës. Njërë në ka shikoj e bëjmë dhe në një gjell. Atëherë, gjella e sotme, në fakt, mishin duhet që ta kisha skuqur, tani bashkë me qepën, por e kam zirë pak në të nxerë presioni, sa pritëm mas 15 minuta nuk e zjeva dhe të nxerën e presionit e kemi shumë të mirë e zjenë direkt. Kështu që unë, zërës e kam të pa gatuar mishin, këte e bëjmë për arsyese dhe i provojmë gjërat, edhe juve jetë një notën tuaj. Atëherë, nga do të nisim e një herë, këtu në tiganë, një tiganë të thellë, ose në të nxerën e presionit direkt, nëse ju anvisa keni mish në ngrirje, që e keni që gjitha, e nxirëni e shkrini. Dhe do të shtojmë dy qepë të prera në feta. I shtojmë direkt, qepët këtu dhe do të shtojmë edhe dy thelpinj hudhër, po edhe atë të prerë në feta dhe do t'i ka urdisim deri sa ato të marrë një ngjyrë të artë. Dhe të fillojnë të bëjnë të tejdukshme të zbuten. Ja, kemi këtu. Dhe sa të skuqen, unë do shtoj edhe mishin, me gjithë se kam skuqur para prakisht dhe do t'i shuaj me verë. Për të gjitha anvisat të cilat kanë me rakë për verën, vera avullon alkoli, kështu që mosu të trëmni se mund të jetë recet që ka alkohol dhe nuk duhet të konsumojmë alkoholin apo gjërat të tjera. Alkoholi avullon dhe ngelet vetëm shia e rushit të fermentuar dhe jep atë shijen e lezetshme gatimit. Përshojmë edhe njëherë grafikisht se cilët janë përbërësit për recetën e parë me cilën a prezentoj Ida sot, mish viçi me limon dhe karota. Na duhet 500 gram mish viçi, 2 qep, 2 thelbinj hudhër, vaj ulliri, 200 ml verë të bardhë, lëngun e 2 limonave, 1 lugë miell ose nisështe, 2 karota, 100 g bizele, 200 g kërpudha, krip, piper dhe majdanoz për të rregulluar shijen. Kjo është receta e parë. Atëherë, këtu kam edhe kërpudhat. Receta e dytë do të jetë ëmbël, por receta e dytë një herë recetën e parë. Këtu kam edhe limonat, të cilët do t'i pres edhe do t'i marr lëngun, bashkë do ta përzej pastaj bashkë me mielin, miel mund të marrë edhe nisështe, njësoj është, mielin, lëngun e 2 limonave dhe kjo, kur t'i zjejmë në fund, kur t'i japim atë valën e fundit e temi gjellës, do t'a bëj kremoze. Unë dje në shtëpi e kam bërë në fakt, i kam edhe kërpudha dhe spec të kuq, dhe e kam bërë me, i hodha dhe salcë. Dhe doli prap shumë e mirë, shumë e lezetshme, ja dhash dhe niasit në shkollë. Dhe i shkruajta mësuesit të lutem ndihmoje, sepse e mori çantën në mëngjes dhe rrotullonte gjella aty. Po, por brenda ka gjell ndërkohë. Kur ta hapi ai vaj do t'i bjerë, po që i thashë asaj ta ndihmoj, sepse dua t'i jap edhe ndonjë gatim tjetër. Po pra, që dëshiron që fëmia të ushqehet shëndetshëm, të marrë një drekë të plotë, të hajë pikërisht, edhe kur është në shkollë, jo vetëm në shtëpi të haj nga lugë, por janë edhe këto situatat e sikletshme të tjera që krijohen. Por pavarësisht këtyre situatave, nuk duhet të dorëzohen nëna të ofrojnë më të mirën për fëmijët e tyre. Dhe kjo është një recetë e cila është shumë e mirë, shumë e shijshme dhe shumë e kompletuar për fëmijët dhe për të gjithë familjen. Një ka gjitha perimet, atëherë të them, po pra, duhet të them edhe një gjë për kërpudha, aty e shifni që unë gatuaj shumë shpesh me kërpudha dhe gjitha më shkruajnë në Instagram, ti da i përdor shumë shpesh kërpudha, po nuk ke frikë se janë të, janë kërpudha të kultivuara, ato që ne blejmë në market janë të kultivuara, ato bëhen
i bëjnë vet fermerët dhe nuk janë kërpudhat të cilat gjende në pyll dhe të jenë kërpudhat matisura apo normalisht mund të jenë edhe kërpudha helmuese por deri në këtë moment janë të kultivuara, janë kërpudha që bien në vasket, janë të sigurt. Kryesisht këto që marrim që gjenden në supermarkete vinë edhe nga Greqia, kështu që janë kanë akoma kontroll më shumë sepse importi është edhe në Shqipëri kanë filluar të kultivohen shumë mirë në fakt edhe nuk njohim nuk dimë episode megjithatë është krijuar kjo përshtypje e gabuar ka edhe njerëz që janë alergjik të kuptohemi ndaj kërpudhave ajo është tjetër gjë pastaj ajo është tjetër gjatë er këtu duke qenë se qepa ka filluar të bëhet e tejdukshme po shtoj edhe mishin edhe le pak të këto ti do vazhdoj ti ka urdis pak bashkë dhe më pas do t'i shuaj me ver i vendosim qepët bashkë me mishin të zjehen, do t'i vendosni në tenxhere presioni për 30 minuta, unë vetëm 10 minuta do t'i lë, biles këtë proces t'a bëjmë më mirë kur të shkojmë në publicitet, që mos të krijojmë edhe zhurmë në kuzhinë, dhe e kam vendosur të maksimumi. Atëherë, të tregoj pak ta, ish pak të bruna këtu, që të tregojmë edhe recetën e dytë, edhe Receta e dytë duhet jetë një recetë e ëmbël, kjo kuptohet një herë nga përbërësit. Janë bonbone, janë bonbone. Fantastike. Bonbone e thash unë se nuk di si ndryshe t'ja vë emrin. Dhe kemi, këtu është arra e kokosit, që është arrë kokosi e grirë që gjeni në markete kudo. Arrë kokosi duhet një filxhan e gjysëm. Duhet gjysëm paketimi, gjysëm kanace, nga qumështi i ëmbël i kondesuar. Po. Që është ai që ne jemi rritur, qumështi trash i ëmbël, mos përmend, por që nuk ka marrë atë markën klasike, sepse mund të gjeni disa brende në supermarkete. Kemi arra, të cilat do t'i gri, kemi çokollatë, çokollatën pikloti, ose çokollatë për ëmbëlsira që mund t'a bleni si që është në kuadrata, të matë dhe pastaj e tupton si pas nevojës dhe dëshires. Një lugë gjelle gjalpë, tani çokollatën, bashkë me gjalpin do t'i shkri në banjomari, e kam bërë gati. Do t'i shkri në momentin që të liroj, pak aty që t'a tregojmë ta mama në visave, se si e bëjmë banjomarin shumë kolaj me një tenxhere të mbushur me pak ujë, dhe duhet kujdesemi që fundi i pjatës që ne do vendosim lartë, mos të ciki ujë, sepse na e djeg edhe çokollatën, ose këtë gjë mund ta bëni edhe në një mikrovale, vendosni çokollatën në pjatë bashkë me gjalpin, një minutë në mikrovale, ajo shkrin direkt edhe trazojmë gjithë përbërësit dhe do dalin ca bombone aq të lezetshme, të cilat pastaj do t'i kaloj këtu tek mielli kokosit, pluri kokosit dhe do dalin aq të mira, aq të shijshme, saqë duhet kisha bërë më shumë se. Jam e sigurt që do të dalin shumë të mira. Të gjitha recetat që përgatit çdo ditë. Tu të vazhdoj këtu ndërkohë që të theksoj që kisha shtuar edhe kript tek qepa në mënyrë që qepa të lëshonte të gjithë lëngun e vet. Dhe këtu do të shtoj edhe 200 ml verë të bardh. Tani është momenti që i shuaj me verë, do të avulloj vera dhe më pas do t'i kaloj në tenxherën e presionit. Ku zakonisht nëse mishi nuk do t'ishte i zjerë, do t'i shtoja ujë, ndërkohë që unë kam ujë sepse kam zjerë mishi dhe do t'i shtoj direkt. 10 minuta do t'i zjej aty në tenxherën. Atëre, do të zjesh vetëm, do me thënë qepën, udrën dhe mishin, apo do t'i shtosh edhe përbërësit e tjerë? Do t'i zjej pak para prakisht këto, në mënyrë që të zbutet akoma mishi, sepse jemi në fazën që mishin e nuk e kemi të gatuar. Lore, që a bëra unë për para? Ato janë trike që ne të nëzirim recetën e gatuar, të përfunduar. Kështu që mishi nuk është i gatuar, ne do t'a vendosim gjysëmore të zjej në tenxherën e presionit, në mënyrë që ai të zbutet, të shkri komplet, të shkri gjithë vjami që ka, mishi të ndahet nga kocka edhe të dali perfekt që kur ta shijoni, dhe më pas do t'i shtojmë, do t'i skuq pak në fakt, kërpudhat, këtë bizelet edhe karotat. I skuqim, këto zbuten dhe nuk ka shumë nevoj që ti të rim, ti zjem, ti gatuajmë për një kohë të gjatë, sepse duam që ti marim që gjitha vlerat nga perimet. Dhe në fund fare, do të shtoj edhe mielin bashkë me lëngun e limonit, do shtoj dhe piperin, do shtoj dhe majdanozi, në fakt ka marrë majdanoz të thatë, majdanoz të freskët, si të keni dëshirë. Dhe këtu, qëfar kemi këtu? Aty përshohën turshitë, që gati përgatitëm ditën e premte, fare thjesht e lehtë, Ida nga tregoj sekretin se si mund të përgatisim turshitë për stinën e dimrit, dhe tashmë ato janë gati, për vetëm 3 ditë. Në qovë se keni humbur
Këtë takim toni, nëse nuk e keni par hapas hapi se si përgatiten turshit, juftoj të shkoni në faqen e Balkan Web ose tek Vila 24 në YouTube dhe aty do të keni mundësin të shikni këtë recetë dhe të gjitha recetat e tjera që Ida propozon çdo ditë. Receta të ëmbla, receta të kripura, receta të shijshme, receta të thjeshta për të përgatitur çdo ditë në shtëpitë tuaja. Atëherë, unë po kaloj këtu, sepse është momenti që gjithë gjellën do të ashtoj, dhe do të gatuaj me kujdes se gjithë është përgatitur para prakisht. Në qoftë se ju e ka përceni këtë fazë të parë që është zjerja si fillim e mishit, sepse Ida duhet të bëjtë të gjë për shkak të minutajit të reduktuar në një emision televiziv, i shtoni edhe uj dhe i mbyllni përbërësit bashkë. Pra, çfarë bëm? Tek lëngu që kisha, te lëngu i mishit, ose në të nxerën e presionit direkt, ose gatuani direkt, shtojmë ujë dhe do t'a zjejmë. Do t'a zjejmë për 30 minuta, tërkone do t'a shkurtojmë procesin. Po, sepse është bërë para prakisht. E presionit. E vendosë aty dhe... Dhe pjesa e parë dhe që merë më te përko e procesit është gati. Ida na prezanton edhe një herë të gjithë përbërësit dhe çfarë do të ndodhë, si do të përgatiten bonbonet? Jemi gati, vetëm të ul pak temperaturën këtu dhe të vendos pak ujë në zjerje. Pra, për të gjitha anvisat që duat që e lexojnë termin banjomari, ta derdh pak se kam çik shumë ujë. Një sekond. Pra, ky ishte sekreti që të mos takoj pjesa e fundit enës, e tasit ose e pjatës, si do të vendosni me ujin, sepse do të ngjitet çokollata, e cila do të tretet me gjalpë. Në një tenxhere, ku të doni ju, tenxhere mund të keni dhe të madhe, të vendosni një pjatë të madhe të thellë gjelle, vendosim tasin lartë, në momentin që uj do të filloj të zij, do të ngrohet edhe pjata, tani këtu dua një lugë gjalpë. Sepse nuk do të ashtosh të gjithë masën. Jo të gjithin. Atëherë. Një lukë gjalpë është kaqë, të marrë dhe një lukë tjetër se... Të ndimosh vetën, dhe do të lësh që të bëhen krem të treten. Unë do të propozoja në këtë moment të shkojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi për të parë gjithë procesin se si do të përgatiten bonbonet e shijshme të famshme të Idës. Rikthehemi në Vila 24 në rubrikën Çfar ka për drek? Ida po përgatit dy receta të shijshme si çdo ditë tjetër edhe sot, një recetë kryesore të kripur me mish këtë herë, me mish viçi e ka përgatitur gjellën Ida sot dhe me përbërës të tjerë të cilët në qofë se nuk i keni në shtëpin tuaj edhe mund t'i zvëndsoni si që ka bërë dje zonja e shtëpis që në vënd të bizeleve ka vendosur specat, pasaj ka bërë dhe me pak salcë dhe ka dalë e shkëllqyër. Salcë koncentratë, si thua ti e ke qef, të kaloj këtu unë, dërkoj që ne atëherë, qëfar bëra? Skuqa edhe karotat me kërpudhat edhe me bizele dhe ishtova aty, ndërkoj që ishim në pushim edhe po prisnim. Do të vazhdojmë tani me recetën e parë, sepse do pres të dytën, sepse do pres pak të parën të zjerë. Atëherë, vazhdojmë me recetën e dytë. Si që thash, shkriva në banjomari një lukë gjelle gjalpë bashkë me 125 gram çokollatë. Mund të përdoni dhe më shumë, nuk ka problem nëse shtoni më shumë çokoladë, nuk ka asnjë gjë do me thënë. Atëherë, këtu po shtoj edhe qumështin e ëmbël të kondesuar. Ja, ku është çokolata. Ne e trazoj pak, ëmbëlsira. Të mira? E trazojmë këtu dhe do të shtoj edhe të shtoj arrat. Të ëngra dhe unë në pushim. Kemi turshit të cilave nuk u reziston dot, por turshit janë edhe një ushqim i jashtëzakonshëm të cilët pastrojnë e pasurojnë florën e zorve, kështu që duhet konsumohem dhe tani në stinën e dimrit jam një ushqim vërtet ideal. Ida, po, më thuaj. Të lumshin duart, të lumshin duart. Të pëlqejnë, faleminderit. Ndërkohë që ti përgatit të ëmbël, unë po ha pak turshi. Vazhdo hati. Atëherë, gjysmë
çaj, filxhan çaj me arra dhe një filxhan e gjysëm me pluhur arrë kokosi. Cili është procesi tjetër? Në momentin që ne bëjmë brumin e bomboneve, duhet ta vendosim në frigorifer në mënyrë që dhe çokollata të ngrinë gjithë përbërësit, të ngurtësohen më sakt dhe të jenë më të kollajt për të punuar. Por, a do hashë ëmbëlsirë tani pas kësaj, si thua? Po, për momentin po vazhdoj me turshin. Por, do ju atë regoj me njëherë, se si do t'i përgatisim direkt, dhe cila është faza e fundit, procesi fundit i kësaj ëmbëlsire. Po të kuptohemi, nuk duhet ham shumë, se ka çokollatë, ka atë qumështin e kondesuar, të ëmblin, që ka shumë sheqer, kështu që duhet bëjmë pak kujdes. Nga atëherë, brumin e kemi gati këtu, të bomboneve, sa për bërës kishin, sa ke aty 5, 5 që një është një lugë gjelle gjalpë, kështu që zërës e janë 4 për bërës. Arra, qumësht i ëmbël, arrë kokosi, edhe çokollatë. Dhe do të realizohen ka shpejt dhe thjesht bombonat. Bombonat të cilat do të ishin një ide shumë e mirë edhe për fëmijët, por edhe për ne që nuk i rezistojmë do të ëmblave. Pastaj? Atëherë, shife këtu. Edhe, sa thjesht. Pra, jep formën e tocave, i kalon edhe njëherë. Ta marrë një pjatë që ti vendosë në një pjatë. Po ja. Ja se gjej unë. Nuk do të përqen të kjo? Po, edhe aty. Shumë mirë. I vendosim këtu. Dhe janë gati, kaq thjesht, kaq shpejt, këto janë ato recetat, ideat e thjeshta që nuk ka nevojë për shumë procese në të cilat mund të përfshihen edhe fëmijët. Unë kam shumë nuk ka nevojë që ti blej që fëmijët të përfshihen në kuzhinë sepse duke parë të gjithë përbërësit, edhe procesin e punës, atëre i han me më shumë dëshirë. Kjo nuk vlen vetëm për të ëmblat, të cilat nuk ka nevojë që të ndjekësh ndonjë teknikë të caktuar që fëmijët i pëlqejnë, por edhe për perimet veçanërisht, nëse ata e shohin voglën. Ja, po e provoj edhe bombonen, po duhet të qëndrojnë që të s'ka gjë në frigorifer, po ti provoje se shija. Sa gjatë duhet të qëndrojnë? Po e lëm një orë në frigorifer. Tani i dati e di rregullin që kur je në ekran nuk duhet të hash çokoladë. Ashtu. Sepse të hash çokoladë do të thotë që të duhet të paktën 15 minuta të pastrohen dhëmbët. Më jep leje që ta hash pastaj, ka që se në fund të transmetimit të ditës së sotme. Ne jam e sigurt që do të jetë e shkëlqyer. Të nxjerr në Instagram. Patjetër. Ndërkohë, meqense receta e parë më duket goxha e kompletuar dhe në fund duhet të shtosh vetëm kremin që ti do të përgatitësh me miellin edhe me dy limonat, po, dhe do të shtoj lugën me miell edhe pak ujë akoma në mënyrë që të tretet pak mielli tek uji dhe kaq. Është e përfunduar. Kaq e thjesht. Kështu që sot keni një alternativë të mirë se çfarë të gatuani për drek. Do doja që të dëgjojmë nutricioniste Mbrikena Xhixho, e cila na tregon për vlerat dhe sa e rëndësishme është që të konsumojmë pikërisht e të kemi në tryezat tona këtë vakt, këtë recetë. Përshëndetje, receta e ditës së sotme është një recetë ku mbi zotron mishi i kuq. Do të flas diçka për biodisponibilitetin e hekurit që na favorizon në gjak mishi i kuq dhe sigurisht kombinimin që ai normalisht duhet të ketë në veçanti me elementet e tjerë. Sot ne kemi mishin e kuq me bizele, me limon, kërbudha, është një kombinim shumë i mirë. Fakti që ne në një vakt ose në gjithë ditën tona duhet 50% të proteinës bimore dhe 50% të proteinës shtazore, që në rastin tonë është mishi i kuq, një kombinim me legumet, që janë dhe bizelet, është një kombinim ideal. 100-150 gram maksimalisht mish të kuq në javë është idealja. Kështu që kemi parasysh që kur gatuajmë porcione për personin, sa persona jemi në familje dhe është mjaftueshëm 400-500 gram mishi kuq, të mos jemi të dashur drejt sasive të mdhaja të mishit të kuq, sepse nga tretja pastaj na vështirëson dhe na lëshon toksina. Kombinimi me legume, limon, asimilon hekurin që na favorizon mishi i kuq, por dhe sigurisht favorizon këtë përqindjen ideale për çdo njërin nga ne që të marrim sasitë e duhura të proteinave bimore dhe shtazore. Pastaj për shije dhe për përzirje, do ja lë kuzhinierës tonë. Faleminderit.
përshien, ju garantoj unë që do të jetë e jashtëzakonshme, do të jetë një shije aq e mirë sa do doni ta përgatisni sërish në shtëpi tuaja. Dhe nëse keni ardhur në këtë moment në Vila 24, nuk e keni parë të gjithë procedurën se si e ka gatuar sot Gjell-Eneida, mund të hyni në Balkan Web ose në YouTube, aty ku është faqja jonë Vila 24 e pasqyrohen të gjithë të ftuarit tanë, të gjithë personazhet, të gjitha tematikat, por edhe të gjitha recetat që Ida propozon. Përsa i përket vlerave, pastaj ju i dëgjuat vetë. Kështu që mos hezitoni ta përgatisni këtë recetë në shtëpinë tuaj. Ta vendosni në tryezën e familjes tuaj. Hajda, si duket? Fantastike, fantastike. Tani do të bëhet edhe ajo lidhja për të bërë kremoze. Po i shton miellin e tretur me limon. Me dy limon të shtrydhur, lëngun e dy limonve dhe pak ujë, pak fare ujë. Nuk kishte nevojë, po pyetje, ujin e merr nga sasia që është në tenxhere apo jo, e shtova ujë të ftohtë sepse kisha hall mos fillonte dhe trashë që aty mielli edhe nuk na dilte. Ashtu siç duhet. Po, siç. Ashtu siç Ida e dëshiron. Ja shtova edhe pjesën tjetër, edhe këtu do ta lëm pak ja ta ngre dhe temperaturën që të filloj, do filloj të trashet, do të bëhet një lëng i trashë shumë i lezetshëm. Shoqërojmë orizin, shoqërojmë makaronat, ose e ham edhe kështu me lugë si gjell, dhe është shumë e mirë. Nëse nuk i hani kërpudhat, mos i shtoni kërpudhat. Shtoni specat kuq, shtoni patate, a unë e bëra me patate dje, po. Me patate të ëmbël apo patate? Jo, patate normale. Se atë të ëmbël vetëm në sup e shtoj që mos ta shikoj fare. Po, ka shumë që nuk e truket që ne përdorim. Piper, nuk janë mësuar. Piperi shkon shumë, piperi zi me këtë recetë, shumë fare. Kështu që shtoni bollshëm piper, ose mos shtoni fare nëse ju bën dëm për stomakun. Pra, të gjitha alternativat për të zvendësuar disa përbërës, edhe për sa i përket shijes, nëse e doni më pikante, ndoshta në qoftë se doni me më pak limon për shembull, ju e dini se rregulloheni sipas shijes tuaj dhe sipas shijes së anëtarëve të familjes tuaj. E rëndësishme është që të përcillen ide dhe pastaj i përshtasni. Edhe majdanozin e shtova dhe do ta lë pak të zihej në mënyrë që të fillojë të zihej edhe mielli, mirë thash. Fantastike, pra. Po shohim të dyja recetat që Ida propozoi e gatoi sot për ju. Do të keni mundësinë që të shihni foton e bukur që Ida realizon dhe veçanërisht Gjella do të jetë gati për t'u shërbyer, ndërsa bombonet fantastike dhe të shijshme janë gati. Ju nga shtëpia juaj do duhet që t'i lini për sa kohë në frigorifer, Ida? Për një orë, dy orë, mund t'i mbani sa të doni, thjesht brumi në fillim, e vendosim në frigorifer, në mënyrë që të forcohet pak edhe t'u japim edhe formën në fund. Gati për t'i shërbyer të dyja recetat. Është gati. Ida, sa po përfundon transmetimi njërës ditë, mendon për recetat e shkëlqyra që do t'gatuaj nesër. Për këtë arsye, mos mungoni edhe nesër në Vila 24. Jemi në fund të takimit sot. Jemi në fund, baruam gjella që ju thash, shoqëroni e shoqëroni me oriz. Mund ta lini që ta avulloj ujë dhe të bëhet akoma më kremoze, mund t'i shtoni dhe pak më shumë miell, si të keni dëshirë, dhe që ta bëni të jepni atë kremozitetin për ta shoqëruar edhe me pilaf, edhe me makarona, del fantastike. Trekën e keni gati, ëmbëlsirën e keni gati. Ju bëftë mirë, miru pashim, të atëmi nesër. Të lumë shinduar, Ida.